Ditën e hën, autoritetet bjeloruse deklaruan se arsyeja e devijimit të fluturimit e Ryan Air me destinacion Lituanin u bërë për shkak se kishin marrë një mesaj nga militantët e grupit palestinez Hamas, të cilët kërcononin se do të hidhin në air një fluturim të njësur nga Athena në rrasë e bashkimi Europian, nuk dënon të sulmet e Izraelit në ripin e gazës. Ministri Bielorusi Transporteve Artem Sikorski deklaroj se në mesajin e marë thuaj se ne ushtarë dhe Hamasit kërkojmë daljen e bombardimeve në Gaza, Kërkojmë që Bashkimi Evropian të ndalojë mbështetjen për Izraelin dhe nëse këto kërkesa nuk plotësohen, një bombë do të shpërthejë në bordin e një fluturimi të Ryanair mbi Vilnius. Deklaratat e autoriteteve bieloruse erdhën pas dënimit ndërkombëtar që iu bë devijimit të fluturimit të nisur nga Athina për në Lituani, në bordin e së cilit ishte edhe gazetari disident bielorus Roman Protasevich. Bashkimi Evropian, SBA dhe Britania e Madhe dënuan me forcë devijimin e fluturimit nga autoritetet bieloruse dhe arrestimin e Protasevich. Presidentja i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen u shpreh se sjellja e paprecedente e regjimit bielorus do të ketë pasoja. Bruxelles i konfirmoi lajmin se kishte thirrur për sqarim ambasadorin bielorus në Bashkimin Evropian Aleksandr Minkenvic për të kërkuar lirimin e gazetarit të ndaluar. Ndërkohë shefi i policisë lituaneze deklaroi të hënën se pesë pasagerë në bordin e Ryanair që u devijua nga avion luftarak bielorus nuk arritën në destinacionin e tyre një universitet në kryë qytetin lituanez, Vilnius, bëri të ditur se një prej studentëve, Sofia Sapega, 23 vjeqare, e cila po u të së bashku me gazetarin Protasevic, u detyrua të zbriste në Minks. Universiteti ka kërkuar lirimin e sajtë me një hershëm,